përfundim tragjik për historinë e shqiptarit Dorian Licaj, i cili rezultonte zhdukur që prej datës 30 prill, trupi të riu të gjeti varur dhe në një gjendje dekompozimi në një kasolle rreth 1 km larg nga shtëpia e tij në Maullit. Pran trupit të 31 vjeçarit u gjet bicikleta e tij, disa sende personale dhe telefoni i cili ishte i fikur. Sipas policisë, riu ishte vetvrar dhe mjekët nuk kanë asnjë dyshim tjetër. Ata madje janë shprehur se ai mund të jetë vetvrar ditën kur u denoncua i zhdukur. Hetimi për gjetjen e Dorianit u bën nga karabinieri i Raguzës, ndihmuar nga vullnetar të shumtë, si dhe të afërm të Dorianit, të cilët kishin ikur nga Shqipëria për të kontribuar në kërkimin e tij. Doriani kishte shkuar në Itali që në janar dhe ishte në kërkim të një pune. Ai u largua natën e 30 prillit nga Marina di Raguza, ku ishte mysafir te kushërinte e tij dhe nuk u kthye më. Kushërinte kanë përshkruar si një njerëz që vuante nga ankthi dhe para se të largohej ai kishte lënë një letër ku kërkonte falje për vuajtjet që do u shkaktonte njerëzve të familjes dhe të afërmëve të tij lidhur me veprimin që do të bënte.